Mirëdita dhe mirë se vjeni në kuzhinën time, unë jam Rimonda. Edhe sot i kam për juve dy receta me kungull. Në video të në video kisha thonë do koçula, po kungull në që shë pashën në internet që kë. Dhe këta i kom blejnë në Reve, po me këshyrë tash në shqitore këtë në Gjermani muni me gjithë në Aldi, Netto, në Reve, në Real Kamos, si të lëpni. Dhe unë ata që i kom përdoru konë që ka që i madhë, si kur që kë. E keni po aty në foto, po edhe më përshkrim të video, që ka kom shkru, me këtë kunglin, kom qitë njëherë buk, kom zonë buk, edhe e kom me qatë kremin që më ka metë që kom zonë bukën, ata e kom bo si sup, do me thonë 2-1, dhe thash që ka dhe që shbohet. Shka është interesant, thash nështë edhe për juve, buka me kungëll, sepse une që shënja në Kosovë nuk kemi hongër kur për para buk me kungëll, edhe kure kum hongër të parën herë të shëtje e me Jasmina, Gjermang që jo konë, kure më ka thonë që është buk me kungëll, thash që shi pas kanë shti kungëll në ta, atër jam konë shumë e rej, 15 vjetë i kum pas, edhe më ka pasarët shumë interesant, kum pas shku në shpej, kum pasonë në nëse, mena për duhë në buk me kungëll, edhe qfar kungëllin buk në nësa, këzime shti unë ashtro. Edhe tani kemi ranë fije, edhe kemi ditë qëshme zonë buk me kungëll. E për që ta thash që kalëzoj edhe juve që shbohet, dhe tash të të fillojmë. Tash mas parit ju kalëzoj këtë qunaj këtu që e në reqë ju nësët e është veç gjysa, dhe me thonë gjysa e qësaj, se qështu i kom pas 2. Dhe thash që ju kalëzoj mas parit do të me pasru këta veç me uje pasroni mirë, dhe e terë një pak. Dhe tani du të me prej për gjys, edhe mja hek këtë farat mrena që i ka me një lugja hekni. Dhe tani e prejni që shtun flegra si kurun. Dhe mas i keni prejnë flegra, e prejni që shtun sopat vogla. Edhe tani e shtini me një tengjere, edhe du të masani me zi. Tash këtë e mushi me ujtë diri sa të mglohët. Tash ka muzi një 15-20 minuta diri sa të bëhët qula i but. Tash mas jo zi, ja kum derdh ujin edhe tash kam e shti këton mikserin për me blu me bon si kur qull. Dhe une këtu e kam për shembul gjys atë qula i të dvoglin që e kini pa. Dhe ja qes një luk kryp edhe kadal kadal i qes tamël diri sa të bëhët qull i hol si kur sup. Se edini ju kom tregu aty në fillim videot, gjysa e kësajm duhet për brumin, që ka me bëhat bukën, dhe tjetra shkamet është bëhat supë, për që ta do të me pas konsistencen si kur supës. Dhe tash shikoni. Dhe si mos ta keni ju këtë mikserin që e kam one, nash që e keni edhe atë mikserin kështu i gatë që është ndorë që i shkon të shtypë që shtu, edhe me ata muni me bëhë shumë mirë. Ta shë e qës një lukë kryp. Edhe tamlin. Njëherë nuk i qës shumë. Që kaq. Ta shë alo pak trashën, shë e qës edhe do. Tamlin. Qashtu i qatë një kapak, diri sa të bëhët si kur supa. Tash është gati dhe qërë në këtë konsistencë të në shëka, si kur pak ma trash, me disht për supë mundi me bo masani edhe pak ma hall me disht, po në kamarak supën mjë kalëzë drejt pak qështu ma të trash, edhe qështu i përdori tash edhe për brumë. Tash për brumin për bukë më duhet gjithë gotë ujtë vakt dhe këtu i kam një fardë bukës që janë si plohen. Si mësë keni këse mundi me përdor kështë të fresë që janë si 4 orë, atu e përdor një veç gjysën. Dhe tash këtu e qes këta, dhe ja qes një lukë sheqer, edhe për zi, edhe i lonë 10 minuta me pushu. Tash unë këtu kam e përdor këtë makinën dhe i kom qitë 800 gram mil, dhe tash mësë pari ja qes një 3 lukë sheqer. 1, 2, 3, edhe për zi që shtu mirë njëher pak. Dhe tash ja baj që tu një grob të vogël, edhe ja qes këtë farën e bukës në midis.
edhe për zi dhe tani këtë krimin e qulaj që e kam kapa kapak me luk shkojtja që dhe sa të bëhët brumë për buk. Po këshirë në mamin video. Tashma si ju bon qështu si brum, e mloj edhe qështu qështu është e lonja gjësore me pushu. Tash ju kalzaj për këtë krimin tjetër që më kam hetë për sup. Kjo është shumë sup e shpet, normal supa me qëla bot këtë ndrysh, ama kjo është shumë për shpet edhe te për e mirë ju del. Tash qështu që ju kam hetë qulli, këto dhe që ju ftofu bu pak ma i trash, dhe ja qes edhe shumë pak tomël, qështu. Tani ja qes pak biber të zi. Edhe, këtu e kam do biber të kuq, ose do farat biberit të kuq që jam pak djeks. Nuk është pa tjetër, po une kam arak djeks e dyni ju. Dhe ja qes. E për zi mirë, e nxe edhe tani edhe kjo si supë është gati. Kashon e këtu për këtë supën e kam edhe do krem freshk, jo sikur pavlak, dhe marrë qështu një pirun, edhe ja qes pak në tanë, qështu qështu është eftoft, dhe supën e nxet, se i shkon shumë mirë dhe ju knoqë qështu. Tashon e këtu e kam këtë formën për buk dhe ja kom qitë e kom lypak me vaj. Si mos ta keni këtë formën, mundi me morë qështu bukën qëshosht dhe me vënun tepsin të madhe, edhe ata e lyni me vaj dhe qështu tani mundi me pjek. Tashon e këto, e mloj, edhe kështu e lën tash një gjysore me pushu, dhe tani e shtim me pjek. Tash furën e kom qone këto në 200 gradë, dhe bukën e shtim u pjek për 30 minuta. Tash buka o pjek mas 30 minutav, dhe tash e lën pak me pushu, edhe masanihe në zeprej, se me prej që shtu të nëzet, tani nuk prejet shumë mirë, për që ta e lën të ftofët pak dhe tani ka me prej. Tashe keni pa në video hap mas hapi që ishe këmë zonë bukën me kungull edhe supën që ishe këmë bo e keni pa në video gjysën e kungullit e këmë përdoru në veç po muni me përdoru dhe krejt kungullin dhe tani muni me bo për shembull pak ma shumë supë mu supa më kam etë në fund veç për 2 persona po jo muni me bo dhe krejt kungullin tani keni ma shumë supë do me thonë për ma shumë persona ose për ma shumë ditë. Supa o konë shumë e shpejtë dhe shumë e letë, e këni pa nuk ka kur gjotë dishka pale shka mi qitë. Normal supa me kungull, kur ta baj tjetër dit e baj pak ma shumë pun ka, se unë për shembole kam qefe dhe në reqi me asit omër të kokosit, edhe ishtin kësi patatet kuq tamër që janë ta, edhe karota e shka si ishtin që atë në ta, la mo shumë e mirë bëhet. Ata tjetër ditësit keni qef mu mja kalzu, amo që kjo tepër e mirë del, për që ato pak përbërse që i ka, dhe ta shtash një është një ide për juve. Ose si mos keni qef me bon supë muni me prej më flegra dhe me shtin fur, me mja qitë dhe shqiqerë dhe qashtu në aknopë s'kur përbara në Kosovë. Moti s'kom hongre dhe qashtu. E qashtu, në për vjeti e kam arak me dishka gjeltë, sepse kjo pak si amër që është, unë e ha për shembl gjithmon e lypak me gjalp edhe me djath për mi, që është unë knoq ose me salom. Tjetër kush e ha dhe majro krem ose me marmolat, është shumë interesant, është e mirë, edhe thash nash një është një ide për juve.
Tasha diz que há que perpactuar o meu thon. Buken, eu acho que está a moda tirar tira buk cordzene. Masi uftof pak, shtini me një kiese, se që aty mas mirë ti mund i meruit edhe tani juri sa ma e but. Edhe sot, faleminderit shumë për shikim, shpresoj që kam pëlqyer recetat dhe inshallah miru pafshim në misione tjera. Ciao! Tja kalzoj edhe njëherë mangat, që shdukët? Nona thot kur ta trus që shdo dhe kur të ktheje ta pet. A peshani u kthy, do me thon ka dalë cupet si pamuk. Pasht, muni me bo si kur supe dhe qashtu te për e mirë del. Për një me shumë e mirë del. Edhe, s'pe di shka me thon mo. U lodhat e majtë bukë ndorë. Thasht ju kalzoj për shpeci, jam të bon se na të shku në grill të do shok edhe jam të nërsh një salat për grill. Thasht në ashtë jo është interesant për juve dhe me di që shbon se o shumë e shpet dhe shumë e mirë. Këtu i kam do tortellini e kanë imrin gjemanisht, të janë si makarona janë të mushta me djath. Unë i kum blenë në reve dhe kjo paketa që shto do këtë. Këtu i kum zi dhe i kum lën pak muftof dhe tash ja qes pak vaju liri. Tani këtu e këm gri një kep të kuqe, në këtë makinën që i kam sa majmë, edhe një kepja që e shështon. Tani këtu e kam një copë djath, edhe këta ta shkrit e bajnë copat vogla, edhe ja që e në ta, që shto me dorë. Tani këtu i kam dë speca që janë si të fërgum edhe janë kështu në tjegëll, këtu i këm ble neto, këtu i prejt ashtë në copat vogla edhe këtu ja që e. Tani e qes do kryp. Edhe dy paketa që si këtu janë me erza për salat. Tani e përzini mirë. Edhe ishtë një muftof, tani është gati.